Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Kidash nga këngëtarët më të pëlqyera shqiptare. Artistja që pjesë e skenës është prej 10 vitesh, numëron një numër të madh hitesh dhe bashkëpunimesh me emrat më të njohur të muzikës shqiptare. Së fundmi ajo ka arritur një sukses të jashtëzakonshëm duke thyer një rekord. Kida ka arritur të bëhet artistja e parë shqiptare që tashmë ka 3 këngë me mbi 100 milion klikime në YouTube secila. Lajmi për thyerjen e këtij rekordi e ka bërë të ditur edhe këngëtarja, e cila e ka shpërndarë në Insta Story. Këtë sukses Kida arriti me këngët Dale, që e solli në bashkëpunim me Butrin Timirin dhe Ledri Vulën, PP me Muzik dhe Tela me Ermal Fizullahun.